për ty, shumë urime për Sofia, shumë urime për ty. Doni të Gëzuar! Dhe do të nisem. Vetëm për mua, pra zonja e ditëlindjes ka Përshëndetje, unë jam Tula dhe sot po fillojmë një video të re. Jemi në ditarin tim të vjeshtës. Sot do të kemi episodin e 2 të këtij ditari. Mos ma vini re për syze, dukem pak çuditshëm, po mendova t'i vendos duke qenë se ka kohë që i kam bler dhe pothuajse nuk i kam përdorur fare, nuk i kam përdorur maksimumi 2 herë. Atëherë situata është kjo, unë sapo jam bërë gati, kam të sëmuar të gjitha çantat, valixhet, sepse këtë fundjavë do të shkojmë në Korçë. Sot është e premte edhe do të nisim tani pas dite, besoj për 1 orë ose 2 orë. Do të nisim dhe besoj do arrim nga darka dhe nesër është ditëlindja ime, pra nesër është data 13 shtator, është e shtunë. Të gjithë ishin në punë, pra mami, babi, motra. Por, unë duke qenë se ku tjetër mund ta festoja ditëlindjen përveç se tek familja ime dhe tek njerëzit e zemrës, i detyrova që të marrin pushim. Pra, edhe mami, edhe babi kanë kërkuar lejë në punë. Ndërkohë që motra nesër nuk do ler as edhe një takim, as edhe një orar, do ta mbaj ditën bosh vetëm për mua. Pra, zonja e ditëlindjes ka detyruar gjithë familjen që ta bëjmë pushim. Dhe kështu, pra nesër do të jetë një ditë e veçantë, jo për arsye se kam ditëlindje, se unë nuk jam njeri që e përjetoj kaq shumë ditëlindje, sidomos pas moshës 25 vjeç, unë nesër bëj 27 vjeç, nuk e përjetoj më ditëlindjes që kam përjetuar dikur, por gjithsesi dua që të jemi njerëzit e zemrës, ta shijojmë, të kalojmë mirë. Dhe mezi po presem ka marrë malli dhe kur i kam të gjithë bashkë, pra të gjithë njerëzit e zemrës bashkë, jam plotësisht e lumtur dhe nuk më mungon asgjë. Tani arsye pse hapa videon këtu tek dhoma, nuk është se do t'ju flisja kaq shumë, po gjithmonë unë flas, nuk e kuptoj pse. Arsyeja vërtet është se dua t'ju tregoj pak dhuratën e ditëlindjes që kam marrë, pra dhuratën e parë që kam marrë. Nuk e di nëse do marr e pas kam brapsht. Nuk e di nëse do marr dhurata të tjera, por kjo është ajo që kam zgjedhur vetë dhe që më pëlqeu aq shumë. Tani po ja tregoj. Atëherë, është një orë të cilën unë e kam adhuruar sapo e pash online dhe kam dalë në orën 6 pas dite të shkoj ta ble. Po e hap, shikojeni pak se sa e bukur që është. Tani, të jem reale, siç e shikoni, kjo është grisur, sepse unë e kam vendosur orën, e kam vendosur ditën e diel, kur dolëm për një drek, normal nuk mund të rija pa e vendosur, gjithsesi vjen me kutinë e vet, edhe me këto detajet, dhe kishte një çmim shumë të mirë për cilësinë dhe për kaq e bukur sa është. Shikojeni. Tani do t'a vendos, sepse do t'a marrë me vete. Okej. Edhe me këtë kombinohet shumë bukur me bryzëlykun këtu. U bëra gjithë gold. Qofse e kisha pak atë orën silver që më thyente, tani u bëra gjitha me gold. Po më pëlqen shumë. Duket shumë fine dhe shkon me të gjitha outfitet, sidomos tani për kombinimet e vjeshtës e mendova super yll. Okej, pas kam folur gati 7 minuta,
e di që gjithmonë kur hap video flas shumë dhe doja të thoja mos harroni të bëni një subscribe sepse është shumë e rëndësishme për mua dhe kanalin. Tani do të nisemi dhe do t'ju marr me vete dhe le të filloj fundjava e ditëlindjes. Ora 10 e darkës, sa po kam arritur, edhe tani do të shlodhem pak, edhe t'ju tregoj më vonë. Ishte luftë, unë nisë më këmbët se ishte natë ora 12:30. Dhe ma ti ne troka shumë, po dhe nuk të hapim derën, thot se... Se keni marrë vesh, ka të dhënë? Jo, thamë, ne neve po flenimi, thashë. është vrara se Majdari, tha, dhe na I vjedhin fëmijët, tha. Po jo, nuk tha se Majdari, se Majdari. Majdari. Majdari, tha jere. Aze Majdari, tha. Po mirë me ta shumë të që që në duhet në me Aze Majdarin, ta shumë nësë kemi erdhë të bëjmë politiki, ta shumë, se po fëshleni dhe plumbat, piu. Jo, që ishin e po. Që dhe për to, ati dhe të kërë. Nga vi ma për derën, të do lindim në përshkallët, I thash. Nga ja ta të 3 doktorin, ta, ande këti. Më bën një 2 gjilpera mua kështu, dhe nga mëngjesi, nga ora 7 në mëngjes ka lindur Sofia. Po ishte lindje e vështirë. Sa Raçi kur ka hyrë në dom nuk ka njojtë ras mua as çupën. Po Sofia si kishte pa. Po jo! Për ty, shumurime për ty, shumurime për ty. Pa, du si kjo pjacë. Në para njave, mori. Shumë të bukur a shapka. Shapka t'i kam me I kam marrë në Dubai. Në lëpengje të ty, prandaj s'këm të e mori te hapi dhe tërlen kishte brenda dhe kuq kore. Edhe asë ishte e prishur asë. Shpikjet e mamit. Shpikjet e mamit. O zot. Mirëmëngjes nga dita tjetër. Unë tani nuk jam bërë fare gati, siç e shikoni jam pa make-up. Thjesht vendosa skincare-in, sepse do shkojmë të marrim gjyshen fillimisht, edhe më pas do shkoj tek motra për të bërë make-upin, flokët dhe për të bërë gati. Kam menduar dhe një outfit të thjesht, po që besoj do duket bukur, të bëjmë disa foto dhe kështu. Për momentin dhe shkojmë të marrim mirë gjyshen, se mezi po pret edhe kam marrë që në mëngjes në telefon, kur do vini, kështu që do shkojmë të marrim edhe të mbarojmë këtë punë, pastaj të vazhdojmë me agendën. Drekën e lëm rreth orës 4 besoj, duhet të shkojmë të marrim dhe tortën kur të kthehemi. Të marrim dhe tortën dhe kështu shihemi pak më vonë. Shkoni sa bukur jam bërë nënës trëndafilat. Po dritë, në qatë të ka nëna. Nëna ka dy besë, je vere bukur. Mbarove punët. I mbarova, po. Hajde ta. Shka fusane, pa. Shpejt. E me dale. He, na bëj një outfit check, na thuaj qa ke veshur. Si e ke kombinuar, ke vërrip, si ke vërrip, he? Qartë të theme, sa qartë theme. Nana mban edhe të gjitha perimet këtu te kopshti. Ka të gjitha.
Kështu më kujtohet gjithmonë fëmijëria sepse kaloja shumë kohë në fshat kur isha e vogël. Vijaria 1 muaj, 2 muaj me nënën edhe e shijoja shumë kohë në fshat. Ja nëna na ka qërasur. Se të ka bërë nder, bëj nder tash i ti. Sa herë të doja jo në minut, në sekundë bëj. Teja. Vetëm këtë motor kam, po kjo s'do të dalë në kanal, kështu që... Qia gjaxhi, kështu, ja. Rrallë mund të shikosh, do ja si. Vera to kliçka. Hello, unë kam ardhur këtu tek salloni motrës, sepse sot do të bëjmë make-upi. Bëra një dush shpejt tani në shtëpi, do t'i rregullojmë dhe flokët pak më vonë, ndoshta do t'i shtri ose do bëj ndonjë onde të thjesht. Më kishte munguar shumë ujë këtu, nuk e keni idenë se sa të buta i ndjej flokët. Tani këtu na jemi pa krëmuj, do t'i sistemojmë gjërat, do t'ja tregoj më mirë këto make-upet. Dhe jam këtu tek studio, të bëjmë i gati dhe fillojmë. Atëherë, tani jemi gati dhe do të fillojmë. Kam kapur flokët, do pastrojmë fillimisht pak vetullën dhe do fillojmë me make-upin. Kam zgjedhur një make-up me nuanca dhe tonalitete në kafe, kështu që do ta shikoni dhe procesin dhe përfundimin në fund. Kështu duket fytyra pa make-up. Të bëjmë një para dhe pas dhe do t'ju tregojmë dhe rezultatin me make-up në fund. Do të hapim kamerën. Ta mbaroj apo ta vjes? Fillon se bën sot. Ja të dalin kura. Jo, të rinë në këta unë në atje. Se këtu e keni 2 minuta. Miru pafshim. Mos në ndërprisim. Fillon. Deri tani kemi arritur në këtë pjesë të syve, do vendosim qerpikët vetëm në pjesën në fund. Ketaj, themi që t'i bëj, po. Si ketaj dhe do vazhdojmë pastaj të sistemojmë dhe pjesën poshtë. Nuk kemi vendosur as bazën, as gjë për momentin. Deri tani duket kështu. Sapo vendosëm qerpikët. Duket vetja shumë ndryshe. Babi, po gjyrojmë. Tani do fillojmë me bazën. Babi, po na bën muzikë. E po pusho mos.
Kemi mbaruar edhe flokët, ky është outfiti. Pra, jam veshur gjitha me zeza, me korse dhe kam veshur taka, jo shumë të larta. Po mendoj që të marr këtë xhaketën, duke qenë se këtu në Korçë është goxha freskët, edhe kjo shkonte shumë mirë me takat poshtë dhe një çantë zezë thjesht fare. Tani po ja tregoj pak në dritë rezultatin, kështu duket make-upi, edhe flokët janë të shtrira, kisha kohë që nuk e kisha shtrirë flokët edhe më pëlqejnë shumë, duken goxha ndryshe. Tani jemi gati, ora ka shkuar gati 4. Njeri urt. Oba! Ora ka shkuar gati 4 dhe do të nisem sepse duhet shkojmë tek lokali, duke qenë se na presin dhe njerëzit. Dhe më pas do bëjmë disa foto më vonë me sot. Shihemi pak më vonë. Shihemi pak. Sapo jemi nisur, vesha xhaketën, po është pak vap për momentin, po babi tha që pas dite bëhet goxha freskët, kështu që make-upi më pëlqen shumë, duket shumë bukur. Edhe flokët. Analiza, kam pak hapësi mrapa? Po. Si? Ka vend mrapa? Ka mirë. Ja. Ka. Këtu? Këtu jemi, po se dia yjet që këtu më duket se është kundra vajtit. Jo. Nena, çfarë ke këtë më? Keme. Çfarë ke këtë? Soda limoni. Soda limoni. Lojën do t'ja u shpjegoj unë duke luajtur. Mos keni merak. Vetëm hapi parë kryesor është hapni fletën, lexoni çfarë jeni dhe mos e tregoni. Duhet ta fshihni. Sekret. Hajde. Duhet ta fshihni, nuk duhet ta Hajde, tregoni. fillojnë nga e madja. Hajde, nena. Si. Nena është e Nena, mos bëra reagime dhe mos e Hajde nga pres prekurorja. Që mos e nisësh me këtë. Tash ta lexojmë. Shikoni rolin tuaj. E po më qarë roli ka me tash unë se lexoj do. Qa be me narë? Qytetar. Po hajde, frizi. Na me ma gjete tjetër. Me arse. Me Fiorina, me Fiorina. Jo, nuk quhen, mbledhin e letër dhe të ndajmë prapë. Nuk do ta tregoni çfarë jeni. Nuk do ta tregoni çfarë jeni. Mirë, po të lutem nana. Do të hapësh vetëm atë të Ora këtë mafiozo do ulin jastekun. Okej, shikon njëri tjetrin. Nëse ulim më. Merreni vesh. Tani policit e jastekun, të lutem.
Kush është polici? Okej, mund t'i mbyllësh? Do më pamë këtë. Nuk të pa njeri! Pame, se i Gjeshin në steku, vetëm mund të shikoj. Okej. U prish kjo loj. U prishme! Pa kjo u prish kjo loj. Ma, le qytetarë do bërë! Kjo qytetar, jo police. Jo nga kokë. Po më le komendojnë, no? Moj, më kujtë të tregur Po që më e! zotin Mbyllë sytë qyteti! Her uri një koka, atë e këshu. Mbyllë, nuk i ke mbyllur mirë ti mami, ti shikon. Unë më shumë në syzët me. Vetë mafiozët të ishin një stekun ose të ngrenë kokën. Okej, shikoj njëri tjetri, mbylli sytë pra mafiozët. Polici të ngrenë kokën ose të ishja stekun. Okej. Tani, zgjohet qyteti. Tani asë mos tregoj çfarë jeni, do vazhdoj unë të shpjegoj. Po më disa kërë gjumë. Në nga rritë. Pse? Më duke si mafioze. Ti nuk je në analiza mafioza. Fol ti Liza, unë s'jam, thuaj, jam këshu, jam... Se të brohesh, po të akuzoj që je mafioze. Jam. Je, mafioze je. Nena, do me thënë si mafioze? Po. Të të gjasi! Kjo s'ma gjejta i s'ma. Tani, mafiozët e ishin ato që kanë dhe të shikoj njëri tjetri. Okej, tani të mbyllim pak sytë për sërim. Atëherë, gjatë natës, mafiozët kanë vrarë Kristin. Që është qytetari ndershëm. Kështu që fitojnë mafiozët. E Qejta të thash! qafërë të ty. Mafiozët ju shfarosën! Në kokina! E pekë vranë mafiozët! Mirëmëngjes nga dita tjetër. Unë sapo jam zgjuar. Tani ora për momenti po shkon 12, po bëra në fillim të gjitha valigjet, siç e shikoni kam marrë valigje edhe këtu mbrapa, sepse mora këto xhaketat, rrobat e dimrit përgjithsisht, i mora pak shpejt, të them të drejtën, mund edhe ta kisha shtyr pak, po mendova erdha që erdha, po i marr që të shikoj dhe si do t'i sistemoj në Tiranë, se ju e dini që unë nuk kam shumë vend aty tek shtëpia, nuk e kam dollapin e madh dhe duhet parë kjo pjesë si do t'i sistemoj se janë goxha. Megjithatë lash prap shumë gjëra këtu në Korçë, që t'i kem edhe këtu sepse kur të vi për shembull nuk marr fare rroba me vete dhe i kam këtu. Kështu tani vendosëm të dalim të pim një kafe derisa të bënte mami gati drekën, se donte të na bënte një drek në shtëpi. Edhe tham po pim një kafe, duke që se mam kam marrë malli, kam kohë që nuk kam dalë për kafe këtu në... Sa zhurmë... Kam kohë që nuk kam dalë për kafe këtu në Korçë, edhe tham haj se po pim një kafe shpejt e shpejt, të shkojmë tham drekën, edhe nuk e di kur do nisemi, ndoshta pas dite nga ora 4-5 të shohim. Kështu. Do shihemi pak më vonë, dje kaluam shumë bukur, jemi kënaqur, besoj se i keni parë të gjithë videon, edhe kemi qeshur pa fund. Do të thënë, ka qenë super ditë. E kam shijuar pa fund, ka qenë një nga ditëlindjet më të bukura që kam kaluar, edhe nuk e di, ndoshta ndjeva kështu sepse i kam prindrit larg edhe më kishte marrë madhe dhe erdha këtu. Ndërkohë që herët e tjera ka qenë pak me qetësi. Këtë ditëlindje kam shijuar pa fund edhe kështu. Ju puth, shihemi pak më vonë.